ku maskua si kryeministri Rama, gazetari tregon çfarë ndjeu, 10 persona më kërkuan foto. Clinton Zeqiraj është një prej gazetarve më pak komplekse në Shqipëri, i cili nuk eziton të eksperimentoj. Së fundmja i është maskuar si kryeministri Edi Rama dhe ka dalë në teren për të parë reagimet e njerëzve. Nuk i mungoj as pak vëmendja pasi shumë persona ju afruan dhe i kërkuan fotografi. Në imazhin e tij duket qartë se Clinton i ka bërë mjekrën dhe flokët të bardha si kryeministri, duke mos lënë pas veshjen tipike të Ramës. Gazetari zbuloi se si u ndjen nga reagimet e marra në teren nga qytetarët e shumë duke thënë: "Unë u ndjeva shumë mirë në lëkurën e një kryeministri atipik si Edi Rama." Tek e fundit, fakti që Rama është personazh i pazakont të bën ta imitosh, sa për reagimin e njerëzve, ishte ai që keni parë në televizor. Jemi përpjekur t'i sjellim reagimet siç ndodhen në teren, me ndonjë shkurtim kur kishte ndonjë tejkalim etike. Shumë qytetar u dofryen me versionin e ri të Edi Ramës. Madje 10 persona kanë kërkuar të bëjnë foto me mua atë ditë.